Rikthyer tashmë në pjesën e fundit të Diela Vlen dhe jam këtu me kolegën ton Erzën. Erza është kolegja jonë më e re në Diela Vlen dhe do të na sjellë një pjesë shumë interesante dhe shumë të rëndësishme. Erza, do të jetë pjesa jote ku do të na sjellësh më të rejat nga interneti apo ja kemi lënë kështu si po, nga interneti, share, po rrjetet sociale, po diet pak edhe prej emrit. Share kam pas rubrika në vete ku kam qenë rubrika e videove virale, e për memes, si dhe rubrika Offlex, e cila do t'ju sjell më të rejat nga Netflix si dhe bota e kinematografisë. Erza, para se të ndjekim këtë pjesë që ti ke përgatitur, unë do doja që me të gjithë juve shikues të dashur të ndalemi për pak për të treguar se si ka aplikuar Erza për të ardhur në punë. Erza ka qenë shumë interesante kjo mënyra aplikimit e jotja, kështu që do ta ndjekim, po, ka funksionuar shumë, edhe në këtë mënyrë edhe ke vazhduar me i bë këto pjesët e emisionit. Po. E ndjekim bashkë edhe rikthehemi shumë shpejt. Përshëndetja, unë quhem Irza Syla, jam 17 vjeqe edhe jam në përfundim të shkollës së mesme. Wow! Për ndryshe, kam shumë pasion nga gazetarinë edhe kisha dashur shumë e zhvillu. Edhe kjo është arsyeja pse jam të e bu këtë video, ju tregu pak për veten edhe arsyet pse mendoj që kisha qenë një kandidate e denjë për televizionin tuaj. I ram pantolla që ti. Spari, kam eksperiencë 3 vjeqare në programe flyturues të fëmijëve në Koavizion, ku e kom marrë një bazë dhe kom kuptu se qysh punon bota televizive. Masane e ka ndërprerë dhe... Po ashtu, kom pas rastin me punu edhe si aktore në produksionin Amerikan të shfaqjes Ndraj një natë e vere në Kosovë, ku regjisor ka qenë profesori Amerikan i Dartmouth University. Si përshënë e jam pak si shumë rahat para kamerës. Jam e rjathshme në gjuhën angleze. Pak në të të të? Qka tjetër, jam e motivuar, jam ambicioze, e tjerë. Atër pa dashtë me jam marrë shumë kohën, falim diris shumë që më ndëgjut, edhe shpresoj që kemi me u dëgjut se shpeti, edhe keni me marrë një shatë me u tregu idejt e mija. Edhe nësi ju atër puna hur vetëm pali dhe për nejse. Falim diris shumë, dhe gjuhem se shpet. Tung tung. Erz, je fantastike. Pse të shkoj mendja me aplikun që atë një? Unë e kom pas idejnë që masi ATV-ja është një format më ndryshës e të tjerët, edhe unë dërta me dalu vetën nga gazetarët e tjerë, nga aplikantët e tjerë, edhe po besoj që ja kom arritë qëllimin. Kjo pikrisht i ka rënë sy Kaltrinës, Kaltrina Hazimit e cila është edhe producent e emisionit të Diela, dua ta përshëndes sepse bën një punë palodhshme, brapa kamerave. E falenderoj shumë që më ka bërë. Sot do doja shumë ta kem në studio, për shpresoj mirave të tjera. Në fakt, Erza, flasim për pjesën Share, do më thonë. Qka do të ketë prej fillimit? Po, Share do të përmbaj aktualitetin në rrjetet sociale, do më thonë të gjitha gjërat më të reja nga interneti, përshka këse unë jam shumë në rjedhan në këto tema, mirë po kom dash që mi u përshtoa ndoshta një audiencë më të gjerë, që mundet mi u përshtoa të gjitha gjeneratave. Share, si që thash, do të ketë rubrikat për video virale, për memes, që janë shakot që bëhen në internet, si dhe rubrikën Offlex, që do tjetë për filmat, serialet më të fundit, si në kinematografin botërore, për edhe atë vendore. Po, të me thënë, në edicionin e partë të së Dielës ke bërë një përmbledhje në mënyrë shumë të veçantë, një përmbledhje të vitit 2020, që është shumë e veçantë. E ndjekim bashkë, e pastaj këthejemi e diskutojmë shikues, do të knaqeni ashtu si që e kam përjetuar edhe unë ditën e parë, kur e pash këtë material të Erzës. Pasiguri, izolim, humbje jete, shpresë. Këto bje nërmanë së herë që përmanët viti 2020. 2020-a filloj me një bombë me plët kuptimin e fjallës. Shpërpimi dronit Amerikan në Bagdad, i cilë edhe vrau komandantin e ushtris iraniane, dha për shtypjen se lufta e tretë botërore do të fillon të së shpejti.
Një ngjarje që theu zemrat e adhuruesve të sportit ishte vdekja e basketbollistit Kobe Bryant. I dashur nga të gjithë, Kobe fatkeqësisht gjesh në një aksident me helikopter së bashku me vajzën e tij 13 vjeçe. E sot, fanela e tij bëhet në shenj kujtimi dhe respekti për të e vishet nga të gjithë. Si ndryshoi bota për një vet? Kur cakruam gotat, ne ende nuk e dinim se ç'po vinte më pas. Ishte ajo zbulimi I koronavirusit që vinte nga Kina. Koronavirusi, një armik I tmerrshëm, një vrasës I heshtur, mori jetën e shumë njerëzve në mbar botën. Nga Kina, virusi e gjeti veten edhe në Kosovë, ku maskat tani u bën një pjesë esenciale e çdo veshjeje. Pa cilën nuk mund të dele as nga shtëpia. Bile për një moment, dalja nga shtëpia u bë luks pasi që e tërë bota hyri në karantinë. Rënshpe ishte fjala kryesore e 2020-s. Karantina na dha hapësirë që të bashkohemi edhe pse në distancë. Një luftë e vazhdueshme ishte ajo për gjetjen e vaksinës, e cila edhe pse në atë kohë nuk u zbulua, viti përfundoi me koronavirusin sërish prezent. Përderisa bizneset pësuan rënje, dikush përfitoi nga kjo situatë, e kjo ishte platforma Zoom, me anë të cilave u mundësua vazhdimi I shkollave, I punës dhe disa ngjarjeve të rëndësishme. Pra, Zoom-i na mundësoi që ne të komunikonim mes vete edhe pse jemi në distancë. Kjo vit ishte edhe një vit vetëdijsimi, për shkak se pati aktivizëm të çështjeve të shumta. Black Lives Matter ishte lëvizja e cila shpërtheu në Amerikë pas vrasjes së afroamerikanit George Floyd. E kësi lloj të protestave nuk munguan as në Shqipëri, ku shoqëria protestoi kundër abuzimit ndaj dhe dhunës ndaj të mitërve. Një gjë pozitive që ishte gjatë vitit 2020 ishte përhapja e gjera aplikacionit TikTok. Kjo aplikacion ma dha mundësin që ta shprehim kreativitetin ton, ma anë të vallëzimeve të shumta, të skeqeve, imitimeve e gjërave të tjera të cilat nuk munguan as të ftyrat publike. Mirpo, izolimi shumë shpejt u krye dhe qeveria liroi masat. Një ndërto ishte edhe rikthimi në shkolla. E punën e vazhdoi edhe kryeministri I Kosovës, ish kryeministri I Kosovës, Abdullah Hoti, I cili pati takim me Donald Trump në Amerikë dhe nënshkroi marrëveshjen e famshme. Sa jemi të politika, nuk duhet të harrojmë që në shtetin tonë të dashur, brenda një viti janë ndryruar dhe ka rënë jo një, jo dy, po tri qeveri. Me që u përmend Amerika, nuk mundemi pa I përmendur edhe zgjedhjet presidenciale të cilat u mbajtën dhe pati debat shumë të madh se kush do të fitonte. Në fund, fitues doli Joe Biden. E diçka tjetër që u përmenda më herët është edhe kjo, vaksina e Covidit, që më në fund u zbulua dhe tani jemi në pritje që të na liroj nga ky virus I tmerrshëm. Në vitin 2021 po hym me qindra pasiguri, mirë po duke shpresuar se do të jemi më të fortë. Ah, edhe diçka. Këtë vit po e filloj me një këmbë të mbar për shkak se ATV-ja ka filluar transmetimin në fillim të vitit. Me tjetra emisione të reja dhe një format shumë inovativ. Me një fjalë, yll fare e me plot yje. Mos të harrojmë edhe emisionin e Diela Vlen, I cili do të jetë me ju çdo të dielë dhe do t'ju tregoj shumë çka. Nuk po e zgjas më tepër, kaq nga unë Erza e ju të vazhdoni të qëndroni me ATV-n dhe emisionin e Diela Vlen. Gëzuar. Të gjitha këto video ishin shumë interesant. Erza, faleminderit shumë. Do të jemi çdo të dielë bashkë në këtë pjesë. Kemi më kënaq. Kemi më kënaq. Dal nga dalë emisionit e Diela Vlen në ATV, I erdi fundi, edhe do të qohemi bashkë të apëm një përmbyllje, duke shkuar edhe të cufa. Të cufa. Sepse sot ka qenë shumë aktive dhe është lodhë me brumrat. Po qenë kokumat e cufës, Erza? O, zotë më kanë kënaq. Si duket që edhe taurina më betë e thotë. Bosh, është gjithë shka bosh. Ju falimderit shumë cufa, falimderit shumë që je I gatë shumë gjithë për gjëra spontane. Faleminderit Erza edhe ty. Faleminderit shumë shikues të dashur për të gjithë juve që na keni ndjekur. Kjo është e Diela Vlen ATV. Çdo të diel do të shihemi në ora 12 me orë të tëra. Do të argëtohemi, do të emocionohemi. Siç thash edhe në fillim, do të qeshim e do të çojmë nga emocionet, por do ta gëzojmë jetën bashkë. Miru takofshim deri në dielën e ardhshme. Miru pafshim.